të gjitha aftësitë pedagogjike drejtohen në nevojën që studenti dhe mi të gjitha kur jemi në një studio të tillë dëgjuesit, teleshikuesit ta kuptojnë qartësisht se për çfarë po flitet. Ja pra dhe një herë, ja edhe studenti apo fshihet spaku në procedurë, më shumë ti japi më shumë, më fal, ti japi më shumë premis në mësim nxënje që ta kuptoi, ëh, ta përthithi. Dhe ajo që na karakterizon është që ne flasim shumë thjesht. Këtu flitet sepse ne po diskutojmë të në rrafshin shumë profesional, po harrojmë që jemi para kamerave, para një ekranit të madh ku na shikojnë të gjithë. Ça duhet të them me këtë? Ti themi gjërat shumë shoqë. Ne kemi akoma shumë problematika në kodin penal, në kodin e procedurës. Kodi penal po miratohet tani në fund dhjetorit, dhe ne skemi akoma, ne jemi profesorë të së drejtës dhe nuk dim akoma çfarë do na serviret. Unë s'kam akoma një informacion. Unë jam profesor në departamentin penal dhe nuk di për çfarë bëhet fjalë kodi i ri penal. Juve keni një informacion, avokat? Avokat, keni ju si grup interes. Keni ju si se ne jemi kur ndryshonte kodi penal dhe kur ishim prokuror me merrin vesh të fundit, jo më tani. Dakord. Dhe edhe për kodin e procedurës penale që po flitet aktualisht. Pse? Po duhet të rishikohet pa siguria juridike. Po pra, duhet të rishikohet në një kuadër të interesit publik, jo profesional, që do të thotë publiku do dy gjëra. E para, dhënien e shpejtë një përgjigje, jam fajtor apo jo? Një, dhe e dyta, sa hapësira lëm ne me interpretime që drejtësia të cënohet integriteti dhe të na korruptohet. Këto lojrat që ne kur duam japim drejtësia ashtu siç duhet dhe pastaj kur nuk duam nuk aplikojmë, interpretojmë, shkelim syrin disa subjekteve që janë në thonjza VIP, duhet marr fund kjo lojë. Shumë konkretisht, në mënyrën se si ju e lexoni dhe ju e njihni ligjin. Po pra, dakord, tani këtu gjithë lufta është që ne këtë që ka ndodhur e përdorim njërë si mjet për të mbajtur në çengel persona që duam t'i mbajmë varur, exact. Dhe njërë si mjet për të favorizuar dhe avantazhuar ata që ne kemi një lloj lidhje interes. Drejtësia nuk mund të bëhet, se i kam nga njërë shumë qef fjalët që thot Zoti Evangjeli, dashnore e politikës. Dhe këto janë dispozita që na i bëjnë dashnore nga njerëzit politikës. Sidomos kur i kemi subjekte aty në SPAK. Dhe ajo që do flasim për SPAKun, më falë se e uazova si. Jo, po ta lëm si grua, ta lëm grua i bie me letra. Kur flasim për SPAK duhet kemi parasysh dhe një gjë. Kjo është edhe jo vetëm se aty ku punojmë ne, nuk është vetëm të mësojmë, po edhe të edukojmë. Dhe edhe këtu kur vim është një lloj mesazhi edukues për shumë nivele. SPAKu nuk është prokuroria. SPAKu janë dy institucione brenda, që është prokuroria e posaçme dhe byroja kombëtare e hetimit. Po te ligji atë pra. Byroja kombëtare e hetimit, një sekondë dëgjojmë. Deri tani na është eklipsuar. Ka dalë vetëm SPAKu, madje edhe në retorikën tonë, bëj tre, vërtet gjykatën. Po mi, po gjykata është më vetë. Po që ku flasim për akuzën. Okej, në pjesën e parë të akuzës. Jo, të lutem, po jo, ku flasim pjesën e parë të hetimit, pastaj gjykata është okej. Të bëj vetëm një pyetje shumë konkrete. Byroja kombëtare e hetimit është polici gjyqësore e SPAKut? Apo ligji i një byros kombëtare të timit, FBI-së shqiptare, siç e quajtëm, të drejtën të hetoj edhe në mënyrë të pavarur dhe t'i vëj SPAKut prova pa qenë e detyruar të bëjë që thot SPAKu. Byroja kombëtare e timit ndjek të gjitha të drejtat dhe detyrimet siç e parashikon kodi procedurës penale për policinë gjyqësore. Nuk mund të çedoj nga kjo, por ka një lloj trajtimi të veçantë sepse është strukturë e posaçme, e fokusuar në disa vepra, bravo, në disa vepra konkrete, për të cilat duhet të ketë një rol shumë të fuqishëm proaktiv. Ne këtë proaktiven, apo ja një ne këtë proaktiven, po e njëma, edhe në rastë prokurorit, edhe të përgjës, njëvet nga ligjë. Ja ku kemi këtu foton edhe dretuësit të spakot, ne këta njërez, edhe dretuësit të spakot, rrëth 60 mozgaboj tani, aktualisht, ne këta njërez po i paguem shumë. Partnerët ta ndërkomtarë po i specializojnë në shkollat me elitare të botës. Dhe janë aty në dëtyrë. Dhe kanë një drejtuese dhe struktura e tyre aktualisht në prapasken ka një përplasje me vetë prokurorinë e posaçme.
Që do të thot? Spaku me nga ana e spaku duhet që të shikohet byroja si paradhome spakut. O po gjë që thot ofi. Një po gjë e rëndom nga ana tjetër. Nuk është rëndom. Fizio... O po gjë nuk është rëndom tas. Po jo, një sekondë. Tash këtu spaktohen. Një sekondë. Jo, jo, jo. Po flas për realitetin. Po flas për realitetin që po ndodh aktualisht. Tu pajtohem me avokatin, me kolegun se si janë gjëra. Mund ta marroj. Një sekondë ta sqaroj unë. Ta sqaroj. Po gjë është o po gjë, prokurori është prokuror, gjykata është gjykatë. Beçi ta mbaroj. Ndërkohë që ajo për të cilën kanë dhënë shumë lekë dhe po jep shteti shqiptar pa të njëjtë ndërkombëtar, është për ta kthyer në një FBI. Dhe FBI-ja ka, pa pra, atë që përmendat që parë, FBI-ja ka një tjetër, jo se do të çdojmë nga ligji, por një fizionomi, një vizibilitet, një efekt shmëri më të madhe. E kemi realizuar ne me këtë BH-n, që nga raportet që bëhen, që nga deklaratat për shtyp, etj. Duket sikur nuk ekziston akoma. Ndërkohë që ajo bën punën e saj. Sa e ka 32? 60. 60 BH-ja? Po, aktualisht janë 60. Atëre. Fillojmë ndryshe. Po prit një minutë. Tani un jam këtu për të thënë që për shkak se kemi dhe këto institucione, që jam shumë simpatizant i madh i BGH-s, se BGH-ja është konkretisht motorino. Më dëgjoj një sekond. Duhet të jetë motorino për këtë lloj strukture posaçme. Më dëgjoj mua. Një sekond. Po BGH-ja duhet të jetë motor, jo motorino. Peçi, më lë një sekond ti bëj një pyetje. Tha nga do gjeneroj hetim. Duhet të jetë motor BGH-ja. Nga do gjeneroj hetimi, jo, jo, përbutimi fillestarë, po pastaj aty jam një ngranazhët, bashkë. Një sekundë, se vetëm 100.000 veta, po nuk e di se sa, kanë makinë dhe kuptojnë motorino, motore, tjere, tjere. Të lutem, bërë një pyetje, fat një detaj, më falë, fat një detaj. Ka pasur një konflikt të brëndshëm. Duket. Kujtoj... Jo, mos është. Më falë, prit, se do të sharojnë për pikat që janë propozuar, se aty duket të... A mund në thuash... A thamë për djallin detaje. Ja, për tani, të flasim, po. Debati dhe diskutimi nëse ka një konflikt midis BK-s dhe SPAK-ut është bërë dhe në parlament, në komisione parlamentare, këtu 4 muaj më parë. Bravo. Është mohuar. Çështja është, ka gjë të re në këtë debat, në këtë brendshëm, dhe nëse ka debat të brendshëm, përse? Shikoj rezultatet, shikoj pikat e propozuara në ndryshime, shikoj çfarë kërkon drejtuesja e BK-s dhe çfarë kërkon drejtuesi i prokurorisë posaçme, dhe shikoj që aty nuk janë në një koherencë të plotë si një ansambl në harmonit për bashkët asaj që synohet të arrijet në një emërus. Pse? Unë shikoj aty edhe gjëra fare që nuk kanë të bëjnë fare me opinionin publik për të njohur. Për shembull, një nga gjëra që është kërkesa që bën drejtuesi i prokurorisë posaçme është çna janë zënë gjithë servera duke na përgjuar familjarët tan. Pse? Sepse familjarët e prokurorisë posaçme përgjohen nga BKH-ja. Pse BKH-ja? Ka një, patjetër. Për gjon prokurorë dhe familjarë, pa tjetër, e ka me ligj këtë. Ligjit 95. E ka me ligj këtë.